O jaroni jam ngrehe. Pas minat dhezin që shtë edhe ato kur janë të reja. Me këtë mjeshtër në kohë, veç ai që të rren, pej bajgure, sa herë i mort, asë njëherë nuk i më zhgënjye, nuk u dështu e ky njeri. Edhe sot erdha me marrë edhe që to, shumë e mirë, e po të vetë që ish për dhezë. Është ja vinë bre bo. Ja vlen me orë të ky njeri gjithë. Kush keni nevoj, për shorra, për matura, çka ka këtu, ja vlen me orë të ky njeri. Mo unë bërë masë më. Mos hezitoni nis në me njëherë kom nis në që s'keni kjerre. Mo, ko që ja vinë o sot. Nolet! Rrënoh bajgura. Bajgura. Rrënoh prezident bajgura. Rrënoh këtë shqiptaria. Se vallohe me shqiptari nuk ka. Po më dojnë, po më respektojnë. Faleminderit shumë. Shifroni mas po, uep, e gëzaf që Aroni jam. Faleminderit shumë. Aroni pi blen. Edhe që sa vjeta ke ble, dy kjo bashire e ka ble kë. Tri kum ble këto, e kotë thash kjo. E, as nuk vet, as sen, tha veç sa të kam bësh, tha bura, zgjedh hash dhe një, ja, ti ha qëllën malo. A pa dështe po për në herë? Jo kur me dështu asnjëherë. E nuk guxon ti me dështu. Jemi kesh me më po zaj për punën e kamarat të mirë me po. E, po të kallzon vet, puna po të kallzon. Besimin babosh kush që e fiton nuk ka, besimi nuk fitohet me pallore me hekore, o nderu me të respektu, po besimi me punë, me përkushtim, me sjellje, me gjërat mira. Ves. E, gjinja pa menoj. Por e mundesh me bo, unë e di me thot, me telefon në xhep, mundesh me bo, pa problem, edhe porët moja, po të me shti në xhep e me punu. Po vërtet i fiton, ashtu. O vallaj, bilo e rënu, bajkura për zëtë, se që kush që gjoki kjo zemër e kuqe ka dhe njetin e ka të mirë, izmetin e ja pa të mirë, edhe Po e vallaj, din çfarë ujri rriu në bajgure dhe çfarë ujë pi atje, e din hiç. Si lueti. A, bie shka e mirë është. A je kënoqë me matër Allah hile? Shumë i kënaqen, te je për diçka, te je për. Ma i mirë je, respekt për ty për këtë bajkuar. Edhe jenë të mirë sa orë, dhe këtë mështëri, këtë klientat të i du, po po jemi për pref. Valla edhe unë të falenderoj në aty se je i fjollës, sa herë je marrë, gjithë më ke kry punë, sa herë më ke kry punë, gjithë ta kum lënë ty, kur asnjëherë nuk im zhgënjë. E që bakshisha më ke dhënë. E, as ka. Edhe në të kundërtën, Edhe edhe në të kundërtën, edhe kolegë që punojnë në profesionin tem, unë i falenderoj e respektoj, as xhelozoj. Ja u zemër, veç punë e suksese në jetë. S'ka tjetër. Po ndoni, mos xhelozoni, se në ishte se në rëtni. Veç ajo do.